Dosja e masakrës së ndodhur me 3 tetor të 2016 në fshatin Dajç të Shkodrës, ku Miklovan Parubi me 38 gjoja automatiku ekzekutoi dy persona dhe plagosi 4 të tjerë, duket se do të mbyllet me dënim maksimal për autorin. Prokuroria e Shkodrës ka kërkuar burgim të përjetshëm për Miklovan Parubin dhe 20 vite burg për bashkëpunëtorin e tij, Marcel Spiati. Relatori i çështjes në pretencën e prokurorisë, gjyqtari Arben Zefi, ka dëgjuar kërkesën e përkurorisë e cila është përfaqësuar nga përkurori që është Vatstaka, vatë që dy autorit e kse një janë përfaqësuar në gjukat nga avokatët mbrojtës. Avokati i parubit ka kërkuar dënim më të zbutur për klientin e ti, për shkak se vrasja nuk është kryer me para mendim, si dhe autori ka përnuar krimin para gjykatës. Parubi, mbrëmjen e tre të turit, pas një loje pokeri, indikuar edhe nga problemet emocionale dhe gjëndja rënduar psikologike, lëshoj një breshëri automatiku mbi personat me cilët kishtë të qëndruar gjatë mbromjes në tavolin. Në këtë njare të rëndë, mbetën të vdekur, arjeti Sufi, 20 vjeq, dhe Gacalin Kopshti, 29 vjeq, dërsa të plagosurit janë Vincenz Kopshti, 26 vjeq, Alex Prendi, 20 vjeq, Ndok Marku, 35 vjeq, dhe Kitas Mola, 26 vjeq.